Good afternoon and welcome to the Mirdita dhe mirë se vjeni në informimin njavor për media antidhomave të specializuara të Kosovës, ku synojmë të ofrojmë gazetarve një përditësim mbi zhvillimet e fundit në gjykat, informacione për javën e ardhshme dhe mundësinë për të bërë pyetje. Në çështjen Thaçi dhe të tjerët, të martën e kësaj jave, Kryetarja e VSK-s, Trenda Filova, e caktoi panelin e gjykatës kushtetuese për të vendosur mbi referimet e Jakub Krasniqit, Kadri Veselit dhe Hashim Thaçit, të cilat u dorëzuan më 28 shkurt. Referimet kanë të bëjnë, ndër të tjera, me kundërshtimin e jurisdikcionit të VSK-s, ligjshmërinë e akuzave për ndërmarrjen e përbashkët kriminale dhe shkeljet e pretenduara të të drejtave themelore. Vendimi i kryetarës për caktimin e panelit dhe tri referime të drejtuar dhomës së specializuar të gjykatës kushtetuese mund të gjendet në faqen e internetit të VSK-s. Në çështjen Pjetër Shala, konferenca e 6 për ecurinë e çështjes është caktuar për nesër në 4 mars në orën 14:30. Gjatë kësaj seance paraprake, palët do të diskutojnë çështjet që përfshijnë nxjerrjen e provave nga Prokuroria për mbrojtjen, ecurinë e çështjeve nga të dy palët dhe diskutimet ndërmjet palëve për pikat e marrëveshjes për çështjet juridike dhe faktike. Të martën e ardhshme, më 8 mars, është caktuar një konferencë përgatitore për mbrojtjen në gjykimin e Salim Mustafës. Shkurtimisht për hapat e deri tashëm procedural në gjykimin e Salih Mustafës, Prokuroria e ka paraqitur dhe mbyllin rastin e saj dhe 13 dëshmitarët të thirrur nga Prokuroria kanë dhënë dëshmi para trupit gjykuës. Faza tjetër e gjykimit do të përqendrohet në paraqitjen e çështjes së mbrojtjes. Qëllimi i seancës së martës së ardhshme është të lehtësoj përgatitjet për fazën e ardhshme të gjykimit. Jo ishte e tëra nga onë, nëse ka ndonjë pyetje, kam kënaqësinë t'ju përgjigjem.